u thërën për djegje hamullorësh e doli diçka shumë më e madhe. Për ta fikur zjarën që shpërtheu në mesditën e të dielës në këtë depo të materialit shkollor në Miraditë e përmet të Fush Kosovës, u desh mobilizim gogja i madhi zjarëfikësve. Pas rrëth 2 orësh përballje me flakët, ato u vunë nën kontrol. Një pozicion në Prishtinë, me të gjitha kapacitetet të resurset e veta që ka pas, është ndalë vendqarës, ju është përgjigj tirës, edhe normal, ka fillu procesin e fikjes zjarët. Gjithsej kanë marrë pjesë dikon 24 zjarëfikës. Për momentin zjarri është i lokalizuar. Për shuarjen e tërsishme të zjarrit, që nuk dihet prej nga erdhi, u vlerësua se duhet kohë, proces për të cilin këta patën edhe asistencë. Është një hapësirë jashtëzakonshme e madhe. Realisht kemi pas ndihmë edhe prej komunës së Libjanit, kemi pas ndihmë edhe nga kompania rajonale e sjellësit Prishtina. Në gjendje gatishmërie, këtu ishin edhe dy ekipe mjekësore, por fatmirësisht intervenimi ishte krejt minimal. 2 mjek dhe 4 infermier. Për momentin nuk ka diçka të lënduar dhe që kanë pas nevojë për tretman. Përpos një pacient që vetëm nuk po ndihet mirë, po parametrat dhe të gjitha gjërat i ka në rregull. Pronarët e objektit nuk deshën të flasin për shkak të gjendjes emocionale, por se dëmi llogaritet qindra mijë eurosh.